Të nderuar shikues, mirëmbrëma, kjo është edicioni i lajmeve qendrore në RTK. Në Bosnjë dhe Hercegovinë sot u përkujtuan 8000 viktimat e masakrës së Srebrenicës. 19 arkivolje me mbetjet e gjetura të viktimave janë varrosur sot në përkujtimin e këtij gjenocidi, më të madhi në Evropën e pas luftës së dytë botërore. Masakra e më shumë se 8000 boshnjakëve musliman, shumica e tyre burra dhe djem nga forcat serbe të Bosnjës, u përkujtua me fjalime, lutje dhe këngë, pasuar nga rivarosja e 19 viktimave, eshtrat e të cilave u gjetën në varre masive dhe u identifikuan së fundmi përmes analizave të ADN-s. Vrasjet në Srebrenicë ishin kreshendoja e përgjithshme e luftës 1992-95, i cila erdhi pas shpërbërjes së Jugosllavisë, që lëshoi ambicie nacionaliste dhe territoriale që i vun serbët e Bosnjës kundër dy fraksioneve të tjera kryesore etnike të vendit, kroatët dhe boshnjakët. Masakra është shpallur një gjenocid nga gjykatat ndërkombëtare dhe kombëtare, por udhëheqësit serb në Bosnjë dhe serbin fqinje vazhdojnë ta minimizojnë apo dhe ta mohojnë atë, me gjithë provat e pakundërshtueshme të asaj që ndodhi. Lideri politik serb boshnjak i kohës së luftës Radovan Karadžić dhe komandanti i tij ushtarak Ratko Mladić u dënuan të dy për gjenocid në Srebrenicë nga një gjykatë speciale e OKB-s për krimet e luftës në Hagë. Në përgjithësi, gjykata në fjalë dhe gjykatat në Ballkan kanë dënuar afër 50 zyrtar serb të Bosnjës të kohës së luftës me më shumë se 700 vjet borg për vrasjet e Srebrenicës. Megjithatë, shumica e zyrtarëve serb ende krenohen me Karadžićin dhe Mladićin si heronj kombëtar. Në fakt, udhëheqësit politik serb të Bosnjës kanë parandaluar vazhdimisht vendin nga miratimi një ligji që do të ndalonte mohimin e gjenocidit, si dhe një tjetër që shpall 11 korrikun, një ditë kombëtare të zisë. Në prag të përvjetorit të 26 të masakrës, antari serbi presidencës së Bosnjës Milorad Dodik edhe njëherë mohoi që ajo që ndodhi në Srebrenicë në 1995 ishte një gjenocid, duke i thënë një gazete lokale se vajtorët po varrosin arkivolje bashkë. Deklarata u konsiderua tepër e rëndë, sepse familjet e viktimave të masakrës po varrosnin vetëm një grusht kockash, pasi eshtrat e të dashurve të tyre zakonisht gjenden të shpërndara në disa varre të ndryshme masive, ndonjëherë disa kilometra larg, pasi forcat serbe të Bosnjës u përpoqën të mbulonin krimet e tyre.